Gjatë vizitës së tij zyrtare në Tiranë, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, është takuar dhe me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Gjatë këtij takimi, është folur për bashkëpunimin mes dy vendeve, sidomos mes të rinjve në këtë vit që Tirana është shpallur kryeqyteti evropian i rinisë. Ne mund të bëjmë një program të mirëfillt që djemtë dhe vajzat tona, si në Prishtinën, në Kosovë, si në Tiranë, në Shqipëri, të lidhen nëpërmjet këtyre programeve. Kemi një mundësi të shkëlqyer me vitin e rinisë, kemi një mundësi të shkëlqyer në Kosovë me manifestën, kështu që angazhimi ynë është që ta shfrytëzojmë këtë mundësi. Dhe mos ja lëmë rastësisë, por ne të insistojmë në programet veçanta që duke filluar që në gjimnaz, duke filluar që në universitet, në forumet e partive, në organizatat jo qeveritare, në klubet artistike, ne të lidhim këto fije. Edhe kryetari i PDK-s e cilësoi bashkëpunimin si të veçantë dhe sipas tij Prishtina do të jetë krah Tiranës për shkëmbim të përvojave dhe krijim të programeve të përbashkëta për të rinjtë. Gëzohem që vërtet këtë mund të ke pasë gjithmonë një nga angazhimet dhe prioritetet tua dhe them se edhe Prishtina si kryeqytet homolog duhet të të ndjekë në këtë çështje për ta rritur shkëmbimin, për ta rritur njohjen dhe për t'i ofruar mundësi të rive dhe trejave të Kosovës e Shqipërisë. Prej disa ditësh, Memli Krasniqi ka takuar zyrtar të lartë të shtetit shqiptar, ku ka diskutuar për zhvillimin e marrëdhënieve dhe bashkëpunimit mes dy vendeve, si dhe rrugën drejt integrimit të bashkimit evropian.